Presidentja e Republikës Vjosa Osmani, së bashku me Kryeministrin Albin Kurti, kanë bërë homazhe te varri presidentit Ibrahim Rugova në 17 vjetorin e vdekjes së tij. Krerët e shtetit vendosën kurora lulesh. Po ashtu në këtë përvjetor të vdekjes së Rugovës, homazhe bën edhe ambasadorët e akredituar në Kosovë. Këtu, presidenti Osmani, tha se sot kujtojmë njeriun që ju dha zë kërkesave të drejta të popullit të Kosovës për lirje e pavarësi. Ashtu siç diti, presidenti Rugova të ndërtoj miq e aleat të cilët e mbështetën Kosovën në ditët më të rënda e më të errëta të saj, ashtu do t'i ruajmë këto aleanca edhe në rrugën tonë përpara për deri sa Kosova vazhdon të përballet me sfida. I përjetëshëm qoftë kujtimi për të, trashëgimia e ti do të rroj për herë edhe në brezat që vinë pas. Kryeministri Kurti tha se presidenti Rugova do të kujtohet për qëndrimin intelektual e sjelljen paqësore. 21 janari është ditë e ftohtë dhe është një ditë në të cilën teksa e përkujtojmë presidentin Ibrahim Rugova, e kujtojmë atë për qëndrimin intelektual, për sjelljen paqësore, për qasjen humaniste, për ndërkombëtarizimin e çështjes së Kosovës dhe për kombëtarizimin e rezistencës civile. Ish presidenti Ibrahim Rugova vdiq me 21 janar në vitin 2006 pas një sëmundjeje të rëndë. Për 3 ditë me radhë, delegacione zyrtare nga mbar bota e mira qytetarë bën homazhe në temperaturë minus 15 gradë. Varrimi i Rugovës u bë ditën e njëjtë me 26 janar.